Hallo, de eerste video van Twitter. Hier ben ik terug toe met een video content druse voor Portugal Duper Cheat Taper. Weet maar, ken ik ook Leo Boy unboxing computer. En dan ja, weer de mond van. Mooi ri, filim ri, doe maar van, met computer te ri. Dat is niet goed, zo. Waar is het goed dat ik een video met 2 besoyers, met 3 maximum. En dan zo, prenai, ze wil gewoon een keer bisa. En dan voor het super video unboxing, doe het dan misschien met liken. Benimi. Like i dua, në të 1500 që t'i arim. Ani, unë bëj gjithë këtë kompjuter për me ju bo ju video, live streame. Edhe ju mos me bo 1500 like e pakën që jam falas, nuk ose jam me lek, nuk e di që t'ju zem. Bëjni, se pa lek e keni. Edhe po, pranaj, edhe subscribe mos arroni bëni sa më shumë subscribe edhe jeni mbreta. Tani, t'avim e këtë bosin, ajde t'avim e këtë bosin. Ky është pulti që më mundëson mua me nisa më mes me nis video nga telefoni. Pajlon këtë pultin. Edhe marim për sëri në këtë që kena hapër ato kutin e mikrofonin. Edhe po, tani hapim bisën. Tani, kjo i qiki mod, kupton? Por nuk ka problem. Thjeshtë edhe i bim shkur dhe. Era par një tiva, okej. Gati e kena hapur në këtë. Okej, tani e hapim në këtë qunën. Pak fare. Okej, so unë gati e hapën gjusë për fillim. Po thash me vete, arroja më video për YouTube. Tani e thjesht. Shit nga nga tjetër. Për që e rotulloj bishkur. Se përtoj më të shu. Okej. Okej, super. Iku dhe kjo. O, buk peshku pas kam rejna qunën. Okej. O, dak, qa kompjutri ka mrena. Mas një ore vuajtje, për mua, nxorra këtë bishën nga kutia lale. Është një qese, edhe në bukpeshku i rrethuar që mos dëmtohet, oke? Tani e thjesht duhet me kujdes këti, ta mbajmë në thënë, opa, ta dhja, mirë e bura. Këti e ishim këtë në, edhe mirë e mirë, oke? Okej, me sukses. Pjesa par. Êshtë edhe nga nga tjetër, po, prisim. Si që pa do me thënë, e oj që më bukën e peshku, dhe një kanë gjithë dhe me eqin nga qesja. Dhe, si të duket, po eqin nga qesja. Okej, look s'fare. Mega look. Pejtarë të ullojnë këtej më mirë. Opa, kujdesën në gjithë nëra. Okej, si që shikoni, kjo është kompjutri. Edhe për gjithë ju që do pysi qëfar specifika është ka kjo kompjutri Leonardo. Atër, kjo kompjutri quna është një përbindësh që mund përqiu tepër. Edhe po, mund në kisha marrë dhe një procesor më të mirë. Por zjolla këtë. Atëherë, kjo kompjuter ka këto specifika. I7 generata 14, dhe më thënë generata fundit. Më da kësha marrë dhe i9 generata 14, por i7 ka i gjë se është më optimizum për gjitha, si për lojra, si për me editu video të për këto. Nërsa i9, sa ka dalë fillimet e veta, nuk është i keqë, por
Edhe zgjodha i 7-ën, sepse edhe që kam qenë i vogël më ka pëlqyer tepër si procesor, edhe kjo s'ka pikë lidhje, po ka kjo s'ka pikë lidhje domethënë me përzgjedhjen e kompjuterit, po hajt më. Edhe kështu pra. Pastaj dalim te karta grafike, RTX 4070 ose 4070 Super, 12 gigshe VRAM si kartë grafike për Windows, domethënë. Pastaj dalim tek RAM-i, është 32 GB RAM DDR5, po prap gjenerata fundit edhe RAM-i. Tjetër është dhe 1 tera SSD NVMe është, domethënë është për Windows. Thjesht është për Windows për mua. Ka dhe kompjuter më të mirë. Nuk po them që ky është më i miri. Ka dhe kompjuter më të mirë, por për çmimin që unë zgjolla me e marr, ky është shumë i mirë. Nuk është shumë i keq. Edhe po. Mund ta kisha marrë një kompjuter 2000 euro, por thash na shumë shtrenjt vetëm për me ndryshu, domethënë vetëm procesori nga i7 në i9. Kuptoni? Ai që ishte 400 euro, 500 euro diferencë. Mund të themi. Por ky është kompjuteri, edhe mua më pëlqen tepër. Si po shikoni, për bindesh komplet. E kam ndërruar ta kisha një kompjuter të tillë dhe ja ku merdi rasti më në fund. Pa ju domethënë që më keni mbështetur tepër, familja ime po ashtu që më kanë mbështetur në këtë punë që po bëj. Edhe shoqëria po ashtu, mos ishin ata ndoshta që do më ndihmoshin me videot, me livestream-e, me gjitha, nuk do isha dot këtu. E kështu pra. E falenderoj që të gjithë. Edhe ja, nuk di se çfarë të them, valla, nuk di çfarë të them. Jam si ta them, është hera parë një time që marr një super përbindësh. Një përte përbindësh është për mua. Se ka edhe më përbindësha më të mirë si puna këtit. Por është super. Përfundimisht është super. Nuk di çfarë të them. Nuk di çfarë të them. Edhe i gjomi u sjaru, do të më thonë leo pse jemi tavolinë të vogël e kështu ashtu. Arsyeja është sepse jam në tavolinë të vogël, do të më thonë, është sepse e tavolina bukës, domethënë, thash aty hahet bukë 1, 2 ka foto të familjarëve. Tani të kapja unë të hiqja fotot e familjarëve që janë nëpër mure, kupton? E kuptoni, ajt më, thash nuk mos po bëj shumë rrëmuj. E thash ajt po bëj shumë me tavolinë vogël, hajt varja, thash kupton? Dali ku dali, s'më intereson shumë, rëndsi ka thjesht desha me u bë juve video, se unë në fakt nuk desha me bë fare këtë video, po vetëm sa ma keni kërku ju, ne po e bëj video. Tani thjesht ta vendosim ta montojm kët dishën. Edhe për ju që do thoni setup tour. Prisi jam pritet edhe një gjë tjetër. Nuk ka përfunduar. Ky erdhi para kohë, Lale. Ky erdhi para kohë. Para pritshmërive mia. Prisi ka për të ardhur një gjë tjetër dhe aty keni më i pak gjitha. Po nuk është se kam një setup, nuk e di a do të bëj setupin. Nuk e di a do të bëj setup tour. Prandaj, por në qoftë se i bëni ato like-et atë mund bëhet. Kështu pra.